Oha, u zemër sa kemi ngrëni. Qa bëjmë këshu? E kështu si që kemi nisë ne, kështu disi të përfundojmë. Po qa kjo është pirtë, është periudhë karantine. E shiojmë këshu duke ngrënë. E, qa do bëjmë në gjë, do shofim në film? Po mirë. Qa filme do shofim? Se di qa dush ti, nuk e kam problem. E sigurt? Qa të dua mu? Po. Je sigurt? Po po më shpirtë. Po mirë. Jo, lini iqe, po që është ajo me luft tani, që a thu? Me gjarka, me përzijet, iqe. Po mirë. Iqe. Limi, iqe, jo, limi, po ti, i kam frit, do më dali në ato, no, limi. E hoqe? Po. E hoqe. Në mi. E hoqe. O zemër. Se nuk po e kuptoj. Ky tani ra në gjumë që ti dalë ndër atij tjetrit, pse? Zemër, se po fillon pjesa më e bukur tash. Aman, të lutem, na lër ta shohim filmin. Po s'po e kuptoj, ore, pse e bëri? Po s'ke nevojë të kuptosh. Nuk kam gjithë fare, me thënë drejtën, Nietzsche. Ve një tjetër. Ta heq dhe këtë. Po. Uut! Ky është super film. Lim. Ky është super film. Lëre. Po ç'a notebook-un, o zemër? Po e kemi parë 1 milion herë në të bukun! E, është super film! Po qa se kemi 3 orë nuk po shofim asë i film, ndraje! Ej, këtë duam dhe këtë do shofim, okej? O, Limi... A më donë? Të thash a më donë? Të dua! Zoti madhë! What do you want?